Zoti Sula, mos e digj mandatin kot, sepse ose të pak në shko digje nesër, ku do digje dhe 90 ton mbetje në impiantin e trajtimit të mbetjeve në Elbasan. Son, jo, po dush shko dhe sot, po sot keni çështje tjetër. Ka qenë në punë, mos digjni, vetëm mos na digjni flamurin, se kjo na duhet, po tjera digjni, faleminderit. Punon dash, mos bëj premtime se ja ke marrë dorën kësaj që lëshoj mandatin,